me kur I ki numrat me bë pyetje. Po përmes shmang zgjedhjet. Po I duket e paqartë LDK-s, po ka qëndrime strikte, nuk po di çfarë po don apo çfarë? Ma e pakta nuk po dim çka po don, ose të paktën që më thonë nuk po do zgjidhjen si opcion, po po don më shumë aktualisht është më shumë bojkoti se sa mundësia për zgjidhje. Po të ketë qëndrim tjetër, të paktën qëndrim subjektit, me numrat që I kanë kuvend, do të përpiqej, do I flitej për mundësitë përmes numrave. Se aktualisht me interpretim paraprak për zgjedhjet presidentit ose për shmangjen për shkuar në zgjedhje, bëhet fjalë për numra. Sa përket qëndrimit dhe fituesit zgjedhjeve nuk ka dilema. Se ne kemi 50% si fitore, këtë rast e shumicës shqiptare. Kësë kontestohet mbi 50%. Parafërsisht është të totali I deputetëve edhe ajo numër me si koalicion para zgjedhore ose përfshirë pakica tjera. Si fitues ose si koalicion nuk ka dilema. Mirë, pyetja dhe mundësia që ka dhënë përmes kryeministrit, përmes edhe në seancat paraprake, është që të mos shkohet në zgjedhje. Edhe prapë po them, cila është zgjidhja përmes me shku në zgjedhje? Cila është zgjidhja në fakt? A mund të shmangen zgjedhjet duke e lënë postën e presidentit atë që po kërkon? Po, nëse e marrëmi përgjegjësinë kushtetuese të cilit deputet me interpretimet që ka qenë paraprake, ku e detyron ose e obligon secilin deputet të jetë prezent me zgjedhjen e një nga 3 opsionet në pjesëmarrje në votim, është e kushtuar, është e sqaruar, është kriter, është kusht, është kategori kushtetuese mandati i deputetit dhe funksioni I tij. Nuk është vështirësh ligjor ose me rregullurat kuvendit, se mandatin kur e merr pe qytetarit e ke marrë për me përfaqësuar kuvend. E tash, nëse zgjedh bojkot, do të me pas ose arsye ose kauzë. Çfarë bojkoti keni fjalën për të arritur marrëveshje për presidentin, sepse në kuvendat apo shkojnë. BDK-ja ka thënë që nesër do të shkojnë në kuvendin e Kosovës. Ka dërguar letër Avni Daharit. Dakor, veç po pyes diçka. Se tash kjo është lojë për me shty edhe për me provu me qitë fajnë dikon tjetër. Nëse thot PDK-ja, ne jemi në seancën ku zgjidhet, konstituohet kuvendi, themelohet ose jo, se s'është domosdoshme qeveria, mirë po garantojmë pjesëmarrjen në votimin për president. Ç'kjo zgjidhja? Kërkoni një garanci nga BDK-ja? Jo, s'po kërkojmë nga garanci, po nga ai që thotë ti do të jetë nesër. Jo, kështu ka paralajmëruar. S'po them unë, s'po e nxjerrën konstatimin. BDK-ja ka paralajmëruar se do të shkojnë në kuvend. Pyetjet është në bashkëbisedim, mbi cilën bazë procedon prezencën aty. Ti prezent, unë thash dyert janë të hapura, një fat aktualisht që për edhe për diasporën, po janë takimet. Që kjo thirrje është për nesër është diaspora. Nëse zoti Hoxha kushdo që e përmendesh, do më shkoj me bë filma nesër në situatën në kohën kur është thirrja për mërgjimtarët, nuk I takon. Nuk munda me prodhu se ma pakta që mund me prodhu në incident individual me një person fizik aty. Pa një përgjësi ligjore, kushtetuese diçka. E pranon ose shkakton një ofendim për personat që shkoni provokon. Seanca nesër nga ora 10, nëse zgaboj, deri në përfundim të orarit, është në funksion të vizituar